100% e di unë që do ndodhë. Ja, s'ka të bëjë. Aman moj nëne, aman. Denkisi. Pra unë mund të të bullizoj të gjithë ditën. Nga mëngjesi deri në darkë. Momentin e parë që unë bëj një veprim kështu si i penduar. U, jo ata më jo. E kam sfidë më vete. Këto këtu mor. A, thash se Momentin e parë që bëj viktimë, më dëgjo deri në fund, unë po bëra unë viktimën. Kemi një zarë. Po që po bëj më, ti do çohesh, bravo, ti do çohesh, do ma fusësh në shpullë në sy gjithë Shqipërisë. Shpullë? Po, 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 po. Jo, mund që të të fus shpullë. Po jo, ashtu duhet në dalë, me Jo, viktimizu. Po, s'ka shansën. Hajde, se kemi një zarë. Shpullë sa fusëm, se nuk jam e Por- dhunshme. Bëj çfarë dush. Psikologjikisht po. Po, psikologjikisht. jo. Okej, ashtu bëj. Qoftë se unë bëj viktimën e ditë. Nëne. Olike. Kjo ishte paparashikueshme. Sa më shoh ky vendim njërit, A, a, po, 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 ke të drejtë, se s'jam mbledhur të gjithë, po. Ha? Si Ky zot. thot Selin, Stina nuk e besoj që do ajo vi, Miri, po. Miri, ka ngel Miri, i ka ngel Miri në gojë. Selini dhe Lorna tha Miri, Miri, ajo se ka Ku mbi ku e Miri në përmenda gojë. unë këtë? Asaj, Stelinës. Por ku kam thënë Ky Selin shku Lorna? bashk, ajo thoshte Mirin do të shpëtoja. Po, një pyetje, një pyetje, po ta them. Brikinën, Mirin pra. Dhe i po, pyetje, ku po Mirin, pra, përmend unë Selin Mirin, Lorna? pra, Mirë pra. Yes. Aman moj nëne. Dgjo. Duhet mua apo s'është shumë ftohtë sot? Se Nuk është pra jo. Ose është shumë ngrohtë. Jo, jo, s'është ftohtë. S'është ftohtë. E lash kastile deri në hapët e Olike, hajde i cik që i cik fasulet mo. Si të pëlqejnë. Që të bëj pjesën e dytë. Ha më like se e mbledhim ne. Ne ke atë krip. Do t'i hedh krip. Sa të marrë edhe valën. E më tha mos i hidhi erëza, tha se i hidhin si pas vetëm krip. Akoma jo, ti hedh tash. Shtëpia është shumë e pastër. Po vjen dhe mali. Kini kohë deri në mbrëmje ta shkatroni. Jo, jo, e ka bërë të zje, është shumë kollaj. Po se kam hedhur me Në qepën darkë do akoma. zgjidhet shkatrusi më i këndshëm. Edhe një herë, të lutem, është edhe Mali. O Mali! Hajde pra se ngelin gjumë gjithë ditën. Pa vasha vash mos e kemi kohë. Deri në darkë. Shtëpia është shumë e pastër, na erdhi kritik. Prit, mo prit. Vazhdo lexoj tamam. Ja të vi dhe mali zëm. Me vërtet? Ka krah? Sa jemi këtu në vërtet? Shumë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16 pa Kristin. 10, 11, 12. Selin, roli budallajt blen shumë. Mama. Banor, shtëpia është pa lider. Keni kohë deri në mbrëmje që secili të bëjë fushatën e tij për të fituar këtë pozicion. Në mbrëmje, secili nga ju do të votojë me votë të fshehtë. Lideri i zgjedhur me më shumë vota do të ketë një avantazh në lojë. Me votë të fshehtë. Po pra me votë të fshehtë. Pse bëj fushat, ne mund të kërcasim. Po jo, Është pjesë e zarfit, është pjesë e... Do të na e bëj Ka një rol të rëndësishëm. Kush e bën fushatën më mirë edhe kush zgjidhet, domethënë nëpërmjet fushatës do marrë një rol të rëndësishëm, thënë me fjalë të tjera. Një avantazh në lojë thotë këtu. Përveç kësaj ka një Ka avantazh një në lojë. avantazh. Besoj mund të jeti femër këtë herë. Olike, mos më i zonë. Tani, a do bëj fushatën shpejt e shpejt? Hajde. Kush do? Fushata e fillimit dhe e mbarimit. Besoj e keni parë çfarë lideri kam qenë. Dhe shpresoj ta shihni përsëri liderin më të mirë që ekziston. Ha? Do ta bëj secili mënyrë. Jo, po bësh, duhet të jo, fushata lejohet të bëhet në çfarë lloj mënyre, secili zgjedh mënyrën e tij. Thjesht vota do jetë e fshehtë. Kjo vota është fshehtë. Vota është e fshehtë. Vota do jetë e fshehtë. E fshehtë. E fshehtë. Unë them që të qenit unë lider, edhe pse nuk jam nga njerëzit që pretendoj gjëra në përgjithësi, do t'ju bëj të gjithëve juve lider që të bëni pjesën tuaj. Shiko, ideja është që nuk është e thënë që ti thoni tani këto gjërat, ne mund të vërtitemi lirshëm në këtë shtëpi gjithë ditën edhe secili kap secilin. Unë kaq kisha për të thënë, nuk them që tjetër më mbrapa. Po. Lider është kur e ndjen në shtëpi që ti je për malin, lider. për Po se ndjen njerëzit, që ti ke atë lloj pozicioni, nuk Jo, jo, e.